Dyshimet të forta janë ngritur mbi besueshmërinë e sistemi gjyqësor të Belgjikës për shkak të trajtimit jo të duhur, apo mosmarrjes së provave në një çështje të rëndësishme arbitrazhi midis biznesmenit italian Francesco Beccheti dhe Republikës së Shqipërisë. Në lidhje me këtë çështje, Beccheti fitoi një shpërblim prej mbi 100 milion eurosh nga gjykata e arbitrazhit, ndërsa Shqipëria ka apeluar vendimin duke paraqitur prova të reja që vënë në dyshim legjitimitetin e shumës monetare. Me një vendim të datës 17 tetor 2024, gjyqtari I sekuestrimeve në gjykatën e shkallës së parë të Brukselit vendosi zbatimin e menjëhershëm të vendimit dhe kërkoi që Eurocontrol, që mban fondet e Shqipërisë, të transferojë menjëherë shumën e fituar nga Beccheti në arbitrazh tek përmbaruesi I biznesmenit italian. Urgjenca dhe nxitimi me të cilin u mor vendimin në Belgjikë janë shqetësuese veçanërisht duke marrë parasysh ankimimin e bërë nga Tirana në gjykatën e lartë të Belgjikës dhe në gjykatën e apelit në Paris dhe provat e reja që janë paraqitur. Një ndër shqetësimet kryesore, e cila përmendet në artikullin e gjatë I Një ndër shqetësimet kryesore, e cila përmendet në artikullin e gjatë të EU Reporter, është refuzimi I gjykatës belge për të pranuar dhe analizuar provat e reja. Dokumentet e paraqitura para trupi gjykuas sugjerojnë se Beccheti ka manipuluar procesin e arbitrazhit përmes praktikave korruptive. Këto prova përfshin akuza që tregojnë lidhjen e drejtpërdrejtë midis Beccetit si edhe manipulimin e rezultateve të arbitrazhit përmes ndikimit të jashtëm. Në artikull renditen fakte që janë hedhur poshtë provat e reja. Beccheti organizoi skemat e mashtrimeve të paramenduara për të manipuluar rezultatet e arbitrazhit. Kjo dyshohet se është bërë përmes lidhjeve dhe praktikave korruptive, duke I mundësuar atij të ndikojë padrejtisht në vendimet në favor të tij, thuhet në artikull. Këshilltari I Beccetit në çështje mbajti një marrëdhënie të ngushtë personale me kryetarin e gjykatës së arbitrazhit, duke kompromentuar më tej integritetin e procedurave. Është një tjetër provë e renditur në EU Reporter. Sipas medias europiane, duke hedhur poshtë këto prova pa një shqyrtim të plot, gjykata le të hapur mundësinë që keq përdoren parimet e transparencës dhe drejtësisë. Përveç shqetësimeve mbi integritetin e procesit gjyqësor, ka pasur edhe pyetje mbi shpejtësinë me të cilën gjykata e ka shqyrtuar këtë çështje. Shpejtësia e vendimit në një rast kaq kompleks duket e papërshtatshme, veçanërisht kur janë ngritur akuzat të rënda korrupsioni. Vendimi I gjykatës për të detyruar Tiranën zyrtare të aparat biznesmenit Beccheti ka krijuar shqetësime të mëdha për pasojat ekonomike dhe juridike për vendin. Shqipëria, si antare e Eurocontrol, përballet me rrezikun e humbjes së fondeve të rëndësishme që përdoren për menaxhimin e sigurisë së aviacionit. Po ashtu, sipas medias europiane, vihen në rrezik interesat e saj kombëtare dhe ato të vendeve të tjera antare. Sipas EU Reporter, një hetim më I thellë mbi rrethonat e këtij procesi dhe vendimarrjes është I nevojshëm për të rikthyer besimin në sistemin gjyqësor belg. Tirana ka filluar veprimet për ankimimin në gjykatën e apelit në Paris dhe ka paraqitur një kërkesë rishikimi në qendrën ndërkombëtare për zgjidhjen e mosmarrveshjeve të investimeve. Shqipëria po ashtu ka hapur edhe një çështje tjetër në gjykatën e lartë të Belgjikës për të provuar se këto para nuk mund të jepen, pasi janë të rëndësishme për sigurinë e kombit dhe 41 vendeve të tjera pjesë e Eurocontrol.